إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Emma Bard. Vazdojmë me librin Etika e shkuarjes për xhami, të autorit Shejhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kemi mritë tema që ka të bëjë me namazin e eklipsit, ose si që thuhet arabisht Salatul Kusuf. Bëhet fjalë, dhe më thënë, për namazin që gjohet Salatul Kusuf ose Salatul Khusuf, që është emrat ndryshëm janë për eklipsin të djelit ose të hënës. Dhe thëtë, kur zihet djeli ose ekliptohet, as i thonë, ose hëna, natën, atëherë është i liqëm ky namaz. Ka thonë autori rahimahullah, wa waktuha min hini l-kusufi ila të gjelli. Koha këti namazi është që kur fillon eklipsi deri sa të qelet, krejtë, më thonë të largohet. Wa hi e sunnetun mu akkida, ose mu akkada, hadharan wa safaran hatta lin nisa, edhe ky namaz është sunet i fort, qoftë për ata që janë në vend vet, qoftë për udhëtarët, madje edhe për gratë. Wa yusannu dhikrullahi wa du'a'u wa istighfaru wa al'itqu wa sidq wa sadaqa, edhe gjatë eklipsit, do të thonë, është sunet shtimi i përmendjes Allahut, lutjes, istighfarit, lirimit robve, dhanjes limosave, wala tuadu insulliet, wala mjetë gjelle, edhe nuk përsëritet prap namazin nëse përfundon, kurse eklipsi akoma nuk është largu, bel jedhkurun Allahe wa istighfirunahu hatta jetë gjelle, por, du më thënë, njerëzit vazhdojnë duke përmendë Allahun edhe duke bëj stikfar deri sa të largohet. Du më thënë, në këtë pjesë ka të regu disa norma që kanë të bëjnë me namazin e eklipsit. Koha, kur falet aj namaz, është kur fillon errësimi ose zënja e diellit ose hënës. Edhe do thot atëherë fillon koha e këtij namazi edhe mbaron atëherë kur të largohet, do të thënë zënja edhe të hapet dielli ose hëna. Këtë e ka vërtetuar, do të thënë kjo vërtetohet në hadithin që e ka transmetuar Abu Bekra radhiyallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar, do thot, se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kër i ka vdek djali ti, Ibrahimi, është marë dili, ose është zanë dili, edhe kanë thonë njerëzit se u zu përshka këtë vdekjes së Ibrahimit, në thënë djali të pengamerit sallallahu aleyhi vësallem. Edhe pengamerit sallallahu aleyhi vësallem ka thonë se hana dhe dili janë shenja ose argumentet të Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe ato nuk zihen për vdekje në dikujt ose për lindje në dikujt, për ato janë shenja me të cilat Allahu i frikson robrit e vetë. Pra si qëndron këtë hadith, inna shemse wal kamera lejen ke sifani li me udi ahad, dhe thëtë djeli dhe hana nuk ekliptohen ose nuk zihen për vdekje në dikujt, por thot, fa idha raitumuha, fa sallu, wad'u, hatta jen keshifa ma bikum, kur ti shifni këto shenja, atëher falni namaz edhe lutjuni Allahut derisa të largohet ajo që ka ju ka kaplu.
e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Ky namaz është sunet i fort, do më thonë prej suneteve më të forta, se si që është transmitu në hadith që ka transmitu Ebu Bekra, Ebu Mes'ud, Abdullah ibn Umar, Al-Mughira ibn Shu'be dhe Aisha radhiyallahu anhum ajma'in, do më thonë të gjitha këto hadithe që i kanë transmitu këta sahabe, edhe që janë Sahihul Bukhari, tregon se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka udhëzu që të falet ky namaz dhe të bëhet dua dhe istighfar derisa të largohet eklipsi. Për dua dhe istighfar është argument është hadithi që ka transmetuar Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ku ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam fa idha ra'aytum shay'an min dhalik fëfzeu ila dhikrillahi wa duaihi wa stighfari. Kur të shifni diska për e këtyre shenjave, atëher strehoni ose nëzitoni për përmendjet Allahut, për lutje të Allahut edhe istighfar, kërkim të faljes. Për dhënjet sadakas, kur ndodhin këto, është argument është hadithi që e ka transmetua Aisha radhiyallahu anha, ku qëndron se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "Fa idha ra'aytum dhalik, fadhkurullaha wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu." Pra kur të shifni këto shenja, atëherë madhrojeni Allahun, falni namaz, përmendeni Allahun, madhrojeni, bëni tekbir, falni namaz dhe jepni sadaka. Për lirimin e robëve, gjithashtu është hadithi që ka transmetu Esma bintu Ebi Bekër, radhiallahu anhuma, ka thonë, lekad emaran nëbiju sallallahu aleyhi sallam, bil atakati fi kusufi shems, dhe më thonë, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam ka urdhru që të lirohen robrit kur zihet dili. Nëse namazi përfundon, pra tregum se koha fillon kur të filloje eklipsi dhe përfundon kur të mbaroje eklipsi, por në qofse prandaj namazi dhe më thënë duhet falet gjatë, si do të sqerojmë pak më vonë formën se si falet, por në qofse njerëzit e kanë kry namazin kurse eklipsi hala nuk është largu, atëherë dhe më thënë nuk përsëritet namazi prap, me falë edhe njerë, por duhet vetëm me vazhdu me dhikër, me dua, me istighfar, deri sa të largohet eklipsi. Sepse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka urdhru, të thotë për namaz, vetëm njëherë, pra nuk ka ndonjë argument që thotë se duhet me përsërit namazin. Kurse ka argumente që thotë, që ka përmend përveç namazit, edhe lutjen, istighfarin, e kështu me radhë. Ka thonë autori, rahimahullah, wa yunadi laha, as-salata jami'a. Dhe më thonë, muezini, kur ndodhë zanja e djelit, muezinat në për gjamia, në për minare, dhe më thonë, duhet me thirë, as-salatu jami'a, ose as-salata jami'a. Dhe më thonë, ajo është thirje për ta falë këtë namazë, që dhe thot, namaz me gjemat, ose hajteni me fal namaz me gjemat. Wa ju salli rakateini, jëgjëheru fihi me bilkiraa, edhe ky namaz falet dy rekate, në të cilat lexohet me za. Wa ju tilu lkiraa të warrukuën vë sujud, edhe imami duhet me zgjat leximin e Kuranit, rukun dhe sejden, kullu rakatin bi ruku'ain, se cili rakat ka dy ruku. Lakin jekunu fi thanje dunë l'ula, duke e ba dytën më të shkurt se të parin. Thumme jetë të shahadu wa yusallim, pastaj dhe më thanë rjetë për të shahud, edhe jepet selam. Wa in të gjella fiha, atemmeha khafifeten, nëse
eklipsi është largu duke qenë namaz, atëherë e përfundon namazin duke shkurtu, pra shkurtimisht, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum, do të thonë kjo është në bazë të këtij hadithi, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thonë faluni, bani dua derisa të largohet ajo që ju ka ndodh ose ajo që ju ka kaplu. Do thotë se për këtë namaz duhet muezini mi thirr njerëzit për xhami ose imami, me rëndësi është prej xhamis të thirret me këtë thirrje salatu xhamia. Edhe këtë e vërteton hadithi i Abdullah ibn Amr ibn al-Asit radhiyallahu anhuma, i cili thotë kur uzu dielli në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, u thirr në xhami as-salat al-jami'a, do të thonë me këtë thirrje. Pra kështu është thirr për të tubu njerëzit. Pra këtu e ka tregu formën e namazit autori rahimahullah. Edhe ajo është se ky namaz ka dy rekate, se cili rekat ka nga dy ruku. Dhe thët, njëherë, pra mas i merë të këbir, imami, edhe pasi e ledzon surën Fatiha, ledzon diçka prej Kuranit. Edhe ky ledzim duhet jetë i gjatë, shumë. Pas ledzimit gjatë, shkon ruku, edhe rukuja bëhet e gjatë. Pastaj, ngrihet prapë në kam, prapë e ledzon surën Fatiha, edhe lexon Kur'an gjithashtu gjatë, por më shkurt se herën e parë. Pastaj pas kësaj prap bjen ruku, të cilën e bën gjithashtu gjatë, por më shkurt se rukun e parë. Edhe pas kësaj shkon dy secde, të cilat gjithashtu i bën të gjata. Edhe në rekatin e dytë vepron njësoj, por e bën më shkurt se sa rekatin e parë. Kjo form është tregu në disa hadithe, edhe njëri prej tyre që e transmetojnë Bukhariu dhe Muslimi, nga Aisha radhiallahu anha, e cila ka thonë, pra duke tregu ndodhin e eklipsi që ka ndodhë në kone për nga merit sallallahu anem sallem, thot, thumë me kame, fesalla, wa kame në nasu, wa ra e hu. Dhe të pastaj, ungrit për nga merit sallallahu anem sallem, për të falë, edhe njerëzit ungritën pasti, dhe thot që ndrojnë kam shumë gjatë, të më thonë se ka lexu shumë gjatë. Pastaj bëri ruku të gjatë, pastaj ungrit dhe që ndrojnë kam gjithashtu një qëndrim të gjatë, por më të shkurt se qëndrimi i parë. Pastaj shkojnë ruku dhe bëri ruku të gjatë, por më të shkurt se rukun e parë. Pastaj ungrit edhe shkoj në sejtë, bani dy sejtë të gjata. Pastaj, gjithashtu vazhdojnë për në rekatin e dytë, duke të regu se gjithashtu ledzimi edhe qëndrimin ruku kanë qenë gjatë, por ma shkurt se në rekatin e parë. Edhe ma në fund, ka dhënë selam. Për ata se ledzimi duhet tjetë me za, gjithashtu, pa marë parësysh në cilën ko bje, ditën ose normalisht zanja diellit mundet me ndodh vetëm ditën, kurse zanja hanës mundet me ndodh edhe ditën edhe natën, realitet. Ose me gjithë se hana duket edhe ditën, në disa ko, për kur mundet me ndodh dhe eklipsi hanës, ashtë vetëm kur ashtë hana e plot. Dhe më thanë ato trenet, 13, 14, 15, kur hana është vetëm natën, realitet. Dhe më thënë, atëherë nuk hana lindë kur përëndon djeli, edhe përëndon natën, për para lindjes djelit. Dhe thotë, pra namazi për eklipsin e djelit, mundet me ndodhë kuptohet se vetëm ditën, edhe namazi për eklipsin e hanës mundet me ndodhë vetëm natën. Do thot pa marë parasysë në cilën pjesë ditës
edhe nëse është mëngjes ose masi qindis, pra kur do që të ndodh falet, edhe kur do që të falet, pra falet me za. Edhe këtë e ka argumenton hadithi i Aishës radiallahu anha, e cila ka thonë, gjëherën nëbiju sallallahu aleyhi vësallem, fi salatil khusufi bi kira e tihi, dhe më thonë se këtë namaz, pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, ka ledzu me za. Nëse, si që thot autori, rahimahullah, nëse largohet eklipsi, do thot duke qenë në namaz, atëherë përfundohet namazi duke shkurtu, dhe më thënë jo aqë gjatë. Sepse atëherë ka përfundu koha e këti namazit, se si që thamë koha fillon me fillimin e eklipsit dhe mbaron kur të mbaroj. Pra ndaj, do thot, përfundohet namazi shkurtimisht duke mos e zgjatë. Këto janë, dhe thot edhe, si që thamë më herët, nëse namazi ka përfundu për para përfundimit të eklipsit, atëherë duhet me vazhdu me duhet me vazhdu me përmendjet Allahut edhe me istighfar, sepse kjo është përkujtim për njerëzit, edhe gjithashtu është përkujtim për me shenjat e kiametit, do thotë njeri duhet me kujtu atë ditë, edhe mi kujtu mëkatet e veta, me kërku falje, dhe me madhru Allahun subhanahu wa ta'ala, të cilin e madhron çdo krijes. Matutje, ka thonë autori rahimahullah, babu salatil istisqa, do më thonë namazi për shi. Thot, wa hiya sunnetun muakkada, hadaran wa safara, dhe edhe ky namaz është sunet i fort, pa marë parasysha gjendet njeriu në vendin e vetë, ose është udhtar. Wa sifatu ha, sifatu salatil id. Dhe më thonë, ky namaz falet njësoj si namazi i bajramit, si që sëqarum në dersin e kalum. Wa yusennu fi'lu ha, awwalan nahar, edhe falet në fillim të ditës, dhe më thënë pasi të ketë lindë djeli, në atë kohë. Njësoj edhe forma, edhe koha, kur falet, është e njajt me namazin e bajrameve. Përveç, dhe thëtë, dalon prej bajramit, dita kur falet namazi shijut, me atë që njeriu nuk del i zbukurum edhe i stolisur për atë namaz, por, si që thot, vaja khrugju, mu të khashian, mu të dhellilen, mu të dharri a. Dhe thot, del me përullje, me nënstrim, dhe thot, si i përullur edhe i nënstrum, edhe i përgjeruar. Shka i thonjë, dhe thot, duke ju përkustu në lutje edhe kërkim Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe kjo vërtetohet me hadithin e Ibn Abbasit, i cili është në të cilin e ka bërë Sahih Tirmidhiu. Falet gjithashtu me imam, edhe dalin të gjithë njerëzit, duke bë istighfar, po ashtu duke qenë të përulur, duke kërku falje, edhe teube, duke bë teube, edhe duke bë istighfar, do të thonë duke kërku falje prej Allahut, sepse pengimi i shijut edhe pengimi i çdo të mirë të Allahut subhanahu wa taala është vetëm për shkak të mëkateve që i bëjnë njerëzit. Edhe pas përfundimit të namazit mbahet një hutbe. Pra një hutbe, jo dy, sigur për xuma ose për bajram, po mbahet vetëm një hutbe. Ka thon autori rahimahullah, thumma yakhdubu jahtubu khutbeten wahide. Pastaj mban një khutbe. Wa yukthiru fiha l-istighfar, në të cilën shumë herë ban istighfar. Dëmë thënë kërkim të faljes. Edhe gjithashtu gjatë kësaj khutbes ban dua, pra me za, gjatë khutbes, jo duke ndërprej khutben, edhe duke ngrit duart ka qieli. Edhe ka përmend këtu disa prej duave që ka janë në sunet, ose autori që ka mendu se janë sunet,
Sigur për shembull duaja Allahumma sqina ghaithan mughithan hani'an mari'an muri'an ghadaqan mujallalan sahhan 'aman tabaqan da'iman nafi'an ghayra dar 'ajilan ghayra ajil. Do të thonë Allah na jep shi ose na lëshon shi, na furnizon me shi që do të jetë ndihmë dhe bereqet, që do të jetë i qetë, e kështu me radhë, më thënë, i qetë, çka i thënë tjetër, më thënë që është ujitës, i mirë, i përshtatëshëm, i shumët, i përgjithshëm, më thënë gjithë përfshirës, edhe i përhershëm, i dobishëm e jo i dëmshëm, i shpejt e jo i vanuar. Gjithashtu tjetër dua që ka përmend, Allahumma sqi ibadaka wa bahaimak wansur rahmatak wa ahyi baladaka al-mayyit. Do të thonë Allah, na jep ose jep ju ujë, na furnizo me ujë në robrit e tu, edhe gjithashtu kafshët e tua, edhe përhape mëshirën tënde dhe ringjalle vendin tënd të vdekur. Tjetër dua që ka përmend, ka than, Allahumma sqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin, o Allah na lësho shi, ose na furnizo me shi, me uj, edhe mos na bën të dëshpruar. Allahumma suqja rahmetin, la suqja adhabin, wa la belain, wa la hadmin, wa la gharak, o Allah na lësho shi të mëshirës, jo shi të dënimit, të sprovës, as të rënimit dhe përmbytjes. Allahumma inna bil ibadi wal biladi min al min al-awai wal-jahdi wal-danki ma la nashkuhu illa ilajk. Në këtë dua thuhet, o Allah, robërve të tu dhe vendeve ose tokës i ka ndodhë mundim, shtrëngim, ngushtim për të cilën nuk ankohemi të askush përveç se të ti. Tjetër dua që thuhet, në më thënë në këtë rast, e ka përmendë autori rahimahullah, Allahumma ambit lana az-zar'a wa adirra lana ad-dar'a wasqina min barakati as-sama'i wa anzil alayna min barakatik. Do të thonë Allah, na furnizo me mbirje të bimëve, na furnizo me qumësh në gjind, do të thonë të kafshëve ose të nënave, edhe na furnizo me bereqetet e tua prej qiellit. Edhe pastu tjetrin dua që e ka përmend, Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa arsil as-samaa alayna midrara. Do të thonë Allah, ne kërkojmë faljet e ti, se ti je falës, pra na lëso shiun të bollshëm. Këtë dua, do të thonë, i ka përmend autori rahimahullah. Për disa prej tyre ka hadith sahih. Siç është hadithi nga Xhabiri radhiyallahu anhu, i cili thotë se kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa njerëz duke qar, pra edhe janë ankuse është thatësi e madhe kështu me radh. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sqina ghaithan mughithan mari'an muri'an nafi'an ghayra dar 'ajilan ghayra ajil. Që do thotë, o Allah, na furnizo me shi dhe më thënë që është ndim për ne, që është ujitje për tokën, edhe që është knatësi, që është i dobishëm dhe jo i dëmshëm, në furnizo shpejt dhe jo prameshit shpejt e jo dvonshëm. Edhe, thotë Xhabiri radhiyallahu anhu, atëherë me njerë qili umbulu me re. Tjetërën dua e transmiton Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhuma, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka bëu dua për shi, ka thon Allahumma sqi ibadak wa bahaimak wansur rahmatak wa ahyi baladaka al-mayyit. Do thot, o Allah, jep ju uj robërve të tu, kafshëve të tua, edhe përhape mëshirën tënde dhe ringjalle vendin tënd që ka vdekur.
Tjetra dua transmetohen nga Aisha radhiyallahu anha, cila tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lut me kët dua: Allahumma anta Allahu la ilaha illa ant. Do të thonë Allah ti je Allahu përveç të cilit nuk ka të adhuruar të drejtë. Antal ghaniyyu wa nahnu al fuqara, do të thonë ti je i pasuri kurse ne jemi të varfër. Anzil alejna l'gajtha, waj'al ma anzalta lana kuwatan wa belagan ila hin. Më thënë në lësho shi dhe bëje atë për ne fuqi dhe furnizim deri në afat të largët. E kështu me radhë, më thënë disa prej duave janë transmetime sahiha ose hasen. Gjithashtu kjo dua kur ka rashi, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma suqiya rahmatin wala suqiya adhabin wala hadmin wala gharaq. Më thonë Allah bëjë shi të mëshirës dhe jo shi të dënimit e as të rënimit dhe përmbytjes. Kurse dua tjera që ka përmenë autori rahimahullah që i lexuam më herët, nuk dim ndonjë argument, Allahu alem. Kurse për këtë dua që ka përmend njëna për këtyre është daif, dhe më thonë disa janë të dopta, Wallahu alem. Pastaj në vazhdim ka thonë autori rahimahullah: ويستحب ان يستقبل القبلة في اثناء الخطبه. Do të thonë gjatë hutbes ose në realitet kur ta përfundoi hutben, është e preferuar që imami të kthehet ka kibla. Thumma yuhawwilu rida'ahu fayaj'alu ma 'ala al-aymani 'ala al-aysari wa 'aksuhu. Do të thonë edhe kthen atë çka e ka rrobën për sipër, duke rrotullu, do thotë anën e djathtë të çet nga ana e majt edhe të kundërtën. لأنه عليه الصلاة والسلام حول إلى الناس ظهره واستقبل القبلة ثم حول رداءه. ذات بيغامبري صلى الله عليه وسلم يا كا كثو سبينن نيرزوه منفون كور كا پرفندو خطبن edhe e ka ndru at robën ose pelerinën që ka pas për mi, e ka rrotullu. Kjo është e transmetuar te Buhariu dhe Muslimi. ويدعو سرا حال استقبال القبلة, edhe lutet pasan, do të thon kur të kthehet ka kibla. Kjo është sunet që është vërtetuar, siç tham, në transmetim të Buhariut dhe Muslimi, i cili thot, do të thon nga Abdullah ibn Zaid, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi e ka përfundu namazin edhe hutben, është këthy ka kibla edhe e ka rotullu pelerinën, si i thonë, dhe mu thonë atë robën që hedhin për mi. Edhe po ashtu është vërtetu në transmitim sahih se edhe gjemati duhet të bajnë të njajtën. Pastaj ka thonë autori rahimahullah: wa in istasqaw aqiba salatihim aw fi khutbati al-jum'a asabu as-sunnah. Thot nëse bajnë dua për kërkim të shiut pas namazit ose në hutben e xumas, gjithashtu e kanë qellu sunetin. Kjo është për hutben e xumas, ka argumente, disa raste ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ba dua në hutben e xumas për shi, kurse pas namazit me xhamat, dhe një namazit tjetër, nuk ka ndë një argument, Wallahu a'lam. Kjo sa i përket namazit të shiut, dhe më thënë për kërkim të shiut. Kurse më tutje ka përmenë autori rahimahullah disa çështje që lidhen me vetë shiut, ka thonë: wa yustahabu an yaqifa fi awwal al-matar wa yukhrij rahlahu wa thiyabahu li yusibaha al-matar.
thotë është e preferohet që kur fillon shiu, do të thënë fillim të shiut, njeriu të dalë në shi, që të lagët prej shiut, edhe gjithashtu të nxjerr kafshët e veta dhe rrobat e veta që ti kape shiu. Wa yakhruju ila al-wadi idha sala wa yatawadda. Edhe nëse mblidhet shiu edhe fillon me rrjedh, do të thënë uji, atëherë me dalë aty me marrë vdes. Për qëndrimin në fillimin e shijut, do të thënë me qëndru në shi, kjo është sahih, se është vërtetuar në hadithin e Enesit radhiyallahu anhu, i cili thotë se kur kanë qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka filluar me ra shi, atëherë ai e ka zbulu kokën edhe i ka hapë rrobat, do të thënë që ta lagë kokën edhe gjoksin. Atëherë thotë kemi pyetë o i dërguari i Allahut pse e bën këtë? Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Li'annahu hadithu 'ahdin bi rabbih", do të thon sepse ai tani po sa është nda prej Zotit të tij. Do të thon se Allahu e ka dërguar edhe është me bereqet, do thot fillimi i shiut. Kurse për çështjen tjetër për të marrë avdes prej ujit të mbledhur prej shiut, transmetohet një hadith që është i dobët, që thot se dëmë thënë aty përmenet se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thënë kur janë mbledh, dëmë thënë janë bërë si proje uji prej shijut, ka thënë hajde të shkojmë këtë të ky uj të cilin Allahu e ka bërë pastrim dhe të pastrohemi me të dhe të falenderojmë Allahun. Dëmë thënë kjo është hadith munkati, dhe thot se ka ndërprerje në senet dhe nuk është sahih. Kur njeriu e sheh shijun duke ra, duhet me thamë Allahumma sayyiban nafi'a. Pra kjo është fjale autorit. Matutje, thot, wa yakulu idha ra'a al-matar, Allahumma sayyiban nafi'a, wa idha zadat il-miyah, wa khifa min kathrat il-matar. Atëher, qofë se fillon me ra shumë shi, edhe shihet se uji ka fillu të shtohet, atëher është, thot, preferohet që të thot, Allahume havalejna la alejna, më thënë, Allah lëshë e rrëth nesh e jom bine, Allahume alë dhirabi, wal akami, wa butuni lë audje, wa menabit i shëgjër, o Allah lëshë e në për kodra, në për lugina, dhe në rënjët e drunjve. Pastaj thot, wa jedru inde nuzulil matar, më thënë gjatë ranjes shijut, njeriu preferohet që të bëj dua, kurse kur të mbaroj shiju, thot, mutirna bi fadlillahi wa rahmetihi, më thënë, në rashi me mëshiren dhe me dhuntin e Allahut. Dhe thot, të gjitha këto ka argumente prej sunetit, si që është hadithi që ka transmitu Bukhariu në sahihun e ti nga Aisha radhiyallahu anha, e cila thot se kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shihte shijun, thoshte Allahumma sayyiban nafi'a, do të thonë Allah bënë të bollshëm dhe të dobishëm. Kurse nga hadithin e Anas ibn Malik radhiyallahu anhu transmetohet një hadith i gjatë, kur ka ardhur një njeri duke qenë hutbe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë se na u shkatruan familjet edhe kafshët, edhe lutë Allahun që të na lëshoj shi, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lut dhe ka filluar me rashi dhe nuk është ndërprer deri në xhuman tjetër, kur ka ardhur ai njeri, i njëjti njeri, edhe i ka thënë na u shkatruan malli edhe kafshët, edhe familjet, edhe atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahumma hawalaina la alaina, më thënë o Allah, lëshë rrëth nesh, edhe jom bine, edhe ka thonë, pra këtë dua që e përmenëm maherët, gjithashtu edhe duaja mutirna bifadlillahi wa rahmetihi, pas përfundimit shijut, është transmituar nga Zaid ibn Khalid al-Juhani, radhiallahu anhu, të Bukhariu dhe Muslimi.
kurse vransir ose kur ka er, thot autori rahimahullah, wa idha ra'a sihaban au habbat rihun sa'ala allaha min khairihi wastahadha min sharri. Do thon kur është vrant përpara se me rasi duhet me lut Allahun që të jetë ajo për khair, edhe gjithashtu kur ka erë, me lutë Allahun që ajo erë me pru mirësi dhe me kërku mbrojtje të Allahu prej të këqijave. Wala yajuzu sabbu rrih, dhe nuk lejohet me sha erën, frymën. Por, duhet me thanë, Allahumma inni es'aluka min khairi hadhihi rrih, wa khairi ma fiha, wa khairi ma ursilat bihi, pra Allah, unë kërkoj prej të mirave të kësaj ere, ose fryme, edhe prej të mirave që gjenden në të, dhe prej të mirave për të cilat ajo është dërguar. Wa e'udhu bi kemin shërri ha, kërkoj mbrojtje të ti prej të këqijave të kësaj ere, wa min shërri ma fi ha, edhe prej të këqijave që gjenden në të, wa min shërri ma ursilet bihi, edhe prej të këqijave për të cilat është dërguar. Pastaj ka thënë autori rahimahullah në tjetër dua, Allahumma ja'alha rahmatan wa la taj'alha 'adaban. Do të thonë Allah bëj atë mëshirë dhe mos e bën dënim. Allahumma ja'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Do të thonë Allah bëj atë erë për pushim dhe jo për shkatrim. Këta e ka vërtetohet, më thënë, hadithin që transmiton Aisha radhiallahu anha, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur frynte ere fuqishme, thoshte, Allahumma inni esaluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi, pra derin fund këtë dua. Kurse për këto dua tjera, që i ka përmend, gjithashtu hadithet nuk janë sahih. Kur e dëgjon bubullimin, ka thot autori rahimahullah, wa idha sami'a sawta ar-ra'd was-sawa'iq qal, do të thon kur e dëgjon bubullimin edhe kur i shevet timat, duhet me thon Allahumma la taqtulna bighadabik wa la tuhlikna bi'adabik wa afina qabla dhalik. Do të thon Allah mos na vrit me hidhrimin tënd, mos na shkatërro me dënimin tënd, edhe në shpëto për para kësaj. Gjithashtu duan tjetër që e ka përmend, është Subhane lëdhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal melaiketu min khifatihi, në më thanë, i lartësuar nga çdo e metë është ai të cilin e lartëson bubulima dhe e falenderon, edhe gjithashtu melaiket e lartësojnë prej frikës që e kanë ndaj ti. Këtë hadith për pjesën e parë duas që e ka përmend, Allahumma la taqtulna bi ghadabik, do të thonë Allah mos na vraj me hidhrimin tënd deri në fund, e ka transmetuar Tirmidhiu, për senedi i këtij hadithi është daif. Do të thonë se një prej transmetuesve është i panjohur dhe hadithi nuk është i vërtetuar. Kurse për duan, e cila gjendet edhe në ajet Subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Ky është hadith që transmetohet nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, si fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk është i vërtetuar, por si fjalë e Ebu Hurajras radhiyallahu anhu, edhe si fjalë e Abdullah ibn Zubairit, gjithashtu, do të thonë është i vërtetuar te Buhariu. E kanë transmitu Bukhariu me senet sahi në librin e ti El Edebul Mufrad. Edhe më në fund ka përmen pra në këtë tem autori rahimahullah edhe një qështje që ka të bëj me këto dua pra kur paracitet diçka. Ka thonë, wa idha semi'a nehika himarin e unibaha kelbin ista'adhe billahi min e shejtanir rajim. Dhe më thonë, kur njeri u e dëgjën pëllitjen e gomarit, ose lehjen e qenit, atëherë kërkon brojtet e Allahu prej shejtanit. Wa idha semia se ja haddiki, se el Allaha min fadlihi, kurse kërë dëgjon këndimin e këndesit, atëherë
e lutë Allahun që t'i japë prej të mirave të ti. Kjo, këtë qështje vërteton hadithi që të ka transmitu e Buhurejra radiallahu anhu, e cili thotë se për nga meri sallallahu anhu sallim ka thamë, kur ta dëgjoni këngën e këndesit, gjelit, atëherë lutjuni Allahut që t'ju japë prej të mirave të ti, sepse gjeli e ka pa ndë një me lajke. Kurse, kur ta dëgjoni pëllitjen e gomarit, atëherë kërkoni mbrojtjet e Allahu prej shejtanit, sepse a i ka pa ndë një shejtan. Këtë e transmitojnë Buhariu dhe Muslimi, pashtu edhe për lehjen e qenit, ka thonë prang hadith që transmiton Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Idha sami'tum nibah al-kilabi wa nahiq al-humuri bil-layli fata'awadhu billah", do të thonë kur ta dëgjoni lehjen e qenve ose pllitjen e gomarit natën, atëherë kërkoni mbrojtje tek Allahu, fa innahunna yarayna ma la tarawn, sepse ata shohin ata që ju nuk e shihni. Deri këtu mbaron kjo çështje, pastaj fillon tema për namazin e xhenazës. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.